Leorta publikon fotografin me të bukur me kunotat e soj. Ky detaj muri gjithë vëmendjen. Leorta Jakupi është ndër personazhet më të përfolura në vend. Ajo është shumë aktive në rrjetet sociale, me postime nga më të ndryshmet. Krohas punës në biznesin e saj, Leorta treguhet shumë e kujdesshme edhe ndaj fëmijëve të saj. Ajo, mbrëm ka organizuar një fest të madhe, me rastin e synetis së djalit të saj Matinit. Në një fotografi të publikuar nga Leorta, ajo shihet e rrethuar nga kunotat e saj. Të veshura bukur dhe me stil, Leorta dhe kunotat e saj pas kanë shkëlqyer në festën e mbrëmshme. Për lajmet më të reja nga vendi dhe bota, bëni subscribe kanalin tonë.